pse njerëzit duhet ju votojnë Juve? Më jepni tre arsye. Sepse programi im është i shkruar nga qytetarët. Që i bie? Që i bie. Programi është si rezultati kërkesave dhe nevojave të qytetarëve, me të cilët kam punuar rreth 2 muaj, edhe me të cilët kam diskutuar në teren, në qytet, në fshatra, me grupe të ndryshme shoqërore, dhe ata janë përcaktues kryesor të qeverisës sime. Në momentin kur unë do të jem kryetare komunës e Ferizajt, nuk do të konsideroj që do të qeveris, po do të bashkë qeveris me qytetarët e Ferizajt. Deri më tani, kemi pasur qeverisjet e kaluara, të cilat gjatë gjithë kohës kanë hartuar programin e zyra, me ekspertë të caktuar dhe kësisoj është krijuar një komunikim vertikal mes qeverisës lokale dhe edhe qytetarëve. Nëse do t'ju kërkoja tri prioritete nga ky komunikim 2 mujor me ta, cilat do t'ishin ato? E para dhe ma e rëndësishmja është transparenca dhe shanset e barabarta. E dyta është çështja e ujit, kanalizimit dhe menaxhimit të mbeturinave. Dhe e treta është çështja e arsimit. Nëse nisemi nga e para, do më thonë përshkak mos transparencës, lidhur me shpenzimin e buxhetit komunal edhe paras publike të qytetarve, do më thonë kemi pasur dhe edhe derin të një politizim të institucioneve kyqe me të cilat komuna funksionan. Dhe si rezultat i kësaj i mos transparencë, realisht kemi pamunësuar edhe kemi blokuar shanset e barabarta, sepse partia e cila është aktualisht në pushtet, ka sjell militantët e vetë dhe ka përfshi, ka metastazuar, dhe më thonë, me përkrasit e tyre, gjë e cila edhe ka ndikuar në nepotizm edhe në blokimin e disa arterjeve kryesore të funksionimit të qeverisës lokale. Pra ndaj, duke bashkëbiseduar me qytetarët, kam vendosur që transparencën ta vë në çështje kryesore, sepse edhe është një prej vlerave kryesore të qeverisjes së mirë. Në momentin ku nuk ka transparencë, qytetarët nuk dinë se çfarë po ndodh me paranë e tyre publike, dhe ky komunikim faktikisht shkëputet edhe krijon bariera të lehtësimit edhe të jetës së lumtur qytetarëve në komunën e Ferizajt. Për shembull, vetëm nëse nisemi nga çështja e nënkalimit të famshëm, të cilin gjatë gjithë kohës përmendet edhe nga studio televizive si një arritur i jashtëzakonshme, unë në mendoj që natyrisht pa diskutuar detajisht lidhur me funksionimin e saj, simbolika e bashkimit të qytetit nuk është nëpërmjet nënkalimit, sepse ne vazhdojmë ta kemi një hekurudh më në mes që do ta rrezikoj jetën e qytetarëve, dhe që me planin e ri të hekurudhave do të krijon disa rrethoja metali. Ato e bën komuna, e bën tren kosi. Po pikrisht, sepse realisht çështja e nënkalimit ka bllokuar, ka ndarë qytetin në dy pjesë. Nuk e ka bashkuar për shkak se nuk e ka zgjidhur çështjen e problemit të hekurudhave. Këtë po e lidhim me transparencë, për shkak se edhe çështja e nënkalimit nuk ka pas transparencë se sa ka kushtuar, se prej cilave burime të komunës dhe të ardhave tjera është ndërtuar, dhe e natyrave të tila. Po ashtu, një çështje që e kam vu në pa, më ka shty që ta vu në pa çështjen e transparencës, është edhe çështja e shuarjes së drejtoratit të inspektoriatit, gjë që ka ndikuar pastaj edhe ndërtimin e krijimin e një kaosi urbanistik, dhe si për çudi, në mandatin e Zotit Aliu kemi një drejtori të prokurimit publik që 4 herë i ndryshuan drejtorët. Gjë të cilën sigurisht si përfaqësues apo si kryetar komune do duhej s'paku të jetë transparent me publikun dhe të tregoj se cilat janë ato arsye që këta 4 drejtor të prokurimit publik janë ndryshuar brenda një mandati 4 vjeçar. Po ta lëm të kaluarën qeverisës të kaluar, ndërkaq ajo që farë është e rëndësishme të diskutuat në programin tim, është pikërisht shanset e barabarta, që është pjesë përbërse e transparencës, si dhe një, po flasë në kuptimin infrastrukturor njerë që farë do të bëjë ndryshimet, sepse transparenca tash edhe ato ndryshimet të cilat faktikisht po vinë si rezultat i kërkesës së qytetarve. Qka
mund të intervenojmë ne kur qyteti Feriza është pothuajse i betonizuar. Tash kemi me ekspertët, natyrisht, edhe me qytetarët, kemi vendosur që të i bëjmë tri parqe. Parku i parë është tek Gjon Sereqi, që është jashtëzakonisht në një pikë interesante. E dyta është përballë spitalit, edhe e treta është rruga Kadrizeka. Të më këto janë disa intervenime të cilat të vetmet nga kanë lënë mundësi për me ndërtu parqe, sepse pjesa dërmuese e qytetit të Ferizajt është i betonizuar. Çka do të bëjmë tjetër lidhur me shkollat, me që po flasim vetëm atë aspektin infrastrukturës fizike njerë. Natyrisht duke i prekur edhe disa fusha tjera të cilat janë pjesë përbërse e prioriteteve. Shkollat në komunën e Ferizajt ballafaqohen me problemet më elementare, që nga pastërtia, edhe mos funksionalizimit i tyre, dhe madje ne kemi vendosur që të inspektojmë shumicën e shkollave dhe të shohim që ato shkollat e cilat i kanë problemet në funksionim, do më thonë, në qështjen e higjienës, papastërtis, do më ato burimeve që kryojnë papastërti, e që shpesherë në zonë si tonë janë të detyruar që gjatë kohës e pushimit të gjatë të ikin të shtëpijat, sepse nuk mund të futen në toaletet e tyre. Do të ndërtojmë një shkoll në Varosh, që është jashtëzakonisht e rëndësishme këtë pjesë të mbulohet me një shkoll. Ne nuk do të rënojmë shkollën Gjon Sereqi. Kuptimin simbolik se si thuhet që aja duhet të bëhet vetëm parë, sepse Gjon Sereqi është një prej simbolikave qendrore të qytetit të Ferizajt për nga roli edhe krijimin e gjeneratave të ndryshme që i ka sjellë kjo shkollë, kështu që ne do ta ndërtojmë prapë Gjon Sereqin, po do ta lëmë pikrisht afër krijimit të një parku që është pjesë përbërse e shfrytëzimit shkolla aty ku është te parku. Do më thash shkolla ku është, vetëm do të ndërtohet, parku do të mbetet në këtë pjesën tjetër. Okay. Në anën tjetër do të ndërtohet një parking në këtë toksor, gjë e cila nuk do të pengoj faktikisht njëra tjetër, sepse edhe do të aliroj trafikun i cili është kaotik në Ferizaj. Po ashtu do të ndërtojmë një shkollë të mjekësis, natyrisht ku është spitali, pak më larg do të ndërtojmë shkollën e mjekësis, për shkak edhe lidhshmëris në mes të spitalit edhe natyrës së shkollës së mjekësisë, për shkak të krijimit të asaj lidhjes, harmonizimit mes praktikantëve eventual që mund ta shohin spitalin edhe të jenë pjesë përbërëse e. Një çështje tjetër që është mjaft interesante, unë pothuajse e shtunja në Ferizaj është ditregu dhe është gjithmonë ju që vini nga Prishtina edhe vendet tjera s'mund të hyni për shkak se tregu është domthonë në të gjitha rrugët dhe e bllokuar nga trotuaret. Ne kemi vendosur ja dhe mbrapa e keni një projekt animuar nga ekspertët tanë, do ta ndërtojmë tregun që tregtarët në shi, në borë edhe në diell mos të qëndrojnë më jashtë. Do t'i strehojmë me hapësira jashtëzakonisht të komode për të kryer faktikisht afinitetin punën që ata po e bëjnë. Po ashtu mbrenda këtij objekti që është jashtëzakonisht i madh, do të jetë edhe një parking në toksor që do t'i përfshi rreth 750 vetura. Do t'jetë edhe një plato lartë ku ne do të përpiqemi të shfrytëzojmë për koncerte apo për aktivitete ndryshme të rinjve që do t'jetë mjaft praktike për pjesën e trive dhe panajireve të ndryshme, sepse komunës e Ferizajt i ka munguar një iniciative tillë që të organizohen panajire të ndryshme edhe një hapsirë më komode, më e rehaqme. Kështu që këtu janë paka shumë, edhe dy elementet të vogla që ta përfundojmë këtë pjesën e infrastrukturës fizike. Ne do të përpiqemi që ku është sala e sportit, ta ndërtojmë një stadium me standardet e FIFA-s, do ta krijojmë edhe do t'i krijojmë disa nga domethënë të do ta pyllëzojmë një pjesë, ndërkaq pjesën tjetër do të krijojmë terrene të hapura për shembull për hendboll, që është karakteristik esenciale e qytetit të Ferizajt, hendbolli që në fakt sot vend aty për poligonet hapuna për pyll edhe për stadium. Po është hapësirë jashtëzakonisht gigante, edhe e salla e sportit ajo pjesa mbrapa, edhe krejt ajo pjesa ka
pishat. Do më thonë, edhe kjo është një hapësirë tepër e madhe mbrapa, do më thonë, me... A ju lenë Mineksi me ndërtu në atë pjesë, a ju lenë FSK-ja? Ka, po, do më thonë, te sala sportit, po, edhe te pishat. Për shak se pjesa mrapa sala sportit është prom privatit. Po, do më thonë, është edhe ajo, po. A pjesa e pishat është e parkut, e pjesa pikresh ku lidhët me këtë... Po, me salën e... Po, pikresh, po. Andaj, me drejtë dhe lartit, po pikresh... Ku? Po, ajo pjesa e, do më thonë, ku shkojmë ka sala e sportit, do më thonë, ajo pjesa apsira ku ne do ta ndërtojmë. Këtë pjesë edhe do të bëhet faktikisht një hapësirë interesante e rekreative. Edhe një, po, edhe një qendër studentore tek pjesa e pishave, që është shumë e rëndësishme që studentët faktikisht të kenë konvekt qendër universitare dhe fakultetet i të bartën atë.